Ndeshja e kësaj mërkurë, Skënderbeu Tirana rrezikon të mos luhet në orën e caktuar nga FSHF. Prej disa ditësh në këtë stadium mungon energji elektrike. Shkaku i ndërprerjes është borxhi prej 48 milionë lekë të vjetra që klubi Skënderbeut i ka USHE-s. Në klubin Skënderbeu askush nuk ka pranuar të flasë. Përfshirë këtu edhe trajnerin Mirel Josa dhe futbollistët e kësaj skuadre, të cilët pas shërbimeve së kësaj të hënë kanë qenë detyruar të lahen në banesat e tyre dhe jo në dushet e stadiumit. Të kontaktuar nga Vision Plus, zyrtari lokal të USHE thanë se energjia në stadiumin Skënderbeu do të rilidhet vetëm pasi të jenë gjetur një zgjidhje mes palëve, duke lënë kështu të kuptohet se si një gjë e tillë vështirë të ndodhë paktën deri të mërkurën e kësaj jave.